Arkeologë venda se të huaj janë në pikun e hulmutimeve dhe gërmimeve në qytetin antik të Butrintit, mes tyre dhe profesor doktor Luan Përzhita dhe specialist nga Universiteti i Notre Dame-it në SBA. Në gërmimet e fundit, vëmendjen po e merë më së shumti forumi Romak, ndryshe sheshi i qytetit dhe pjesa më e rëndësishme Kapitoli. Arkeologu me përvoj që i ka kushtuar punë dhe pasionin e ti prej dekadash zbulimeve në Butrint, jep detajet të forumit dhe ngjashmëritë e ti me forumet të tjera në qytete evente historike. Ky monument, kuptohet ka një kozjat e shumë bidjat, ka dhe në rezultate shumë pozitive, ka zjeruar si përfaqen e gërmimit, ky monument të turistëve, dhe konkretisht tu jemi në një godin në fillesën e forumit në Kapitoli e kënd, ku është tre dhomat, që janë pas meje, kur jeni në perëndit. Në njërën kemi gjithë mishrimin e Minervës, përmbisër i përdorur jo në institu në vënd, tjetër ish Junio dhe Jupiteri. Këto tre përëndi që ndrojnë në këtë tempull të vogël të forumit, Kapitoli, thonë, duke krasuar me atë të Romës e tjerë shmi vogël, por mjaft i ngjashëm, në dha mjaft të reja. Forumi Romak ose sheshi i qytetit, duke krasuar në periudhën antike quhet agora, ku zhvilloi tregtia, bëheshin shëtitjet, është zbukurua me shtatore, skulptura, ka portik, stoa në dy krahët, ndërsa në periudhën, në qofse antike quhesh agora, në periudhën romake quhet forum, sheshi qytet, ku zhvilloi gjithë aktiviteti. Forumi i Butrindit është bazilikal, se në fund ka një bazilik, cilë në ta shumë në vazhdim, gërmuar vitin e fundit, dhe kemi të ngjashëm të tillë dhe të veçantë në shumë provinca romake, po kishtë ngjashëm me atë në Korinth dhe me të Tiberit në Rom. Dhimitër Çondi e konsideron fat që në këtë pjesë të rëndësishme të qytetit pas ndërtimit të tij në shekullin e parë nga Oktavian Augustini nuk pati ndërtime të tjera duke e ruajtur originalitetin e këtij sheshi. Katër shekuj më vonë tërmeti goditi Butrindin dhe aluvionet e thënë ndryshe inertet që erdhën nga lart vendosën poshtë rënojat e qytetit dhe i ruajtën ato ashtu siç ishin. Forumi ka gjatësi 72 metra dhe gjerësi 21 metra. Ai është pasuri e artit të ndërtimit që afron shumë vlera për vizitorët dhe studimin e historisë të zhvillimit të Butrindit të lashtë. Vlerë të madhe ka zbulimi këtij monumentit, sepse na hedh dritë mbi periudhën romake, si në materiali arkitekturor që fitojmë me skulptura shtatore, të cilat i kemi ekspozuar në muzeun e Butrindit, dhe në objektet arkeologjike të vogla, monedha, objekte enësh, fragmentet të shumta që i japin një vlerë të madhë zhvillimit historik, historisë romake të Butrindit. Periudhë që Butrindi u krijua një koloni nga Julius Cezari dhe vazhdoi e ligjëroi Oktavian Augusti, nipi i Julius Cezarit, nga djali nga motra. Zbulimet e fundit janë dhe shtresëzime të periudhave të ndryshme historike ku ka kaluar Butrindi. Gjatë muajve të pranverës së si vjetme, janë bërë gërmime masive për gjetjen e elementëve të rinj të këtij forumi. Të gjithë pjesët përbërëse të tij, ku bazilika është më e rëndësishmja. Më e rëndësishme në këtë zonë është bazilika. Peksuam, fundi i forumit është bazilika. Në dy ekstremet e forumit me gjerësi 25 metra janë portikët që ishin vazhdim i periudhës helenistike me kolonatat. Këtu elemente të ndryshëm na kanë dalë që nga periudha romake, po më thellë dyshemes na kanë dalë periudha helenistike dhe elemente në thellësinë për 8 metra që ka vaj gërmimi në forum, na ka dalë bregu i detit që ka qenë dikur, por është mbushur me aluvione me shekuj të tërë. Ati ne kemi gjithë dhe materiale importi korintik, arkaik, për shekullit 7-6 para Krishtit. Enë të bukura të importit, të cilat u asimiluan nga opusia vëndase e Pirote. Pasaj, flasim për periudhat më vonshme, historiku në këti
forumi na zbuloi një element shumë të rëndësishëm për ne, se ne fritesh në përlegjenda që Butrini ka dy tempuj. Tempullin e Asklepit, që është pranë teatrit me mishkrime me gjithka, dhe ka mishkrime të ti, dhe një tempull tjetër të Zeus Soter, ose Zeus Shpëtimtari, e Shqipëruar. Neve këtu patëm fatin e madhë, që vitet, një, dy vjetet e mparshme, të zbulojmë elementet e parë të këti tempulli. Kjo është një histori vazhdimësie e gjithë që bën historin e Butrintit. Këtu, nga letërkëmbimet, me disë Ciceronit, kryetarit më të madhë Romak, dhe tip pomponatikur latifondist Romak në këtë teritor të Butrintit, i kërkon Ciceronit tip pomponatiku që të pengoj kolonizimin e Butrintit me ushtarët veteran, që e filloj Cezari, Në vdekën e Cezarit e përfundoi një piti Octavian Augusti. Këtu ne ram në gjurmët e asaj godinës të bukur që përmend do tit Pomponatiku dhe Ciceroni me emrin Amalte, që ishte në Butrint. Prekohësh kemi shprehur idera të ndryshme dhe unë si gërmusi i këtij territori e kam vendosur disa vende të ndryshme në pushën e Evrinës, në Amalfre, në Malafre e kudo, duke quajtur metatezë Amalte, Malafre që e flitë sot, por elementet në edha gëmimi i forumit, është pjesë e forumit. Aty ne gjetëm një buri muj, i cili ishte i rrethuar me mishkrime dhe një vas shumë të bukur me element mermeri. Jo vetëm forumi, por gjithë Butrinti ende fshehin shumë fakte, dëshmi, ndërtime e mbishkrime që presin të dalin në dritë për të ndriçuar periudha të ndryshme të jetesës në Butrint, qytet dhe park arkeologjik me vlera autentike të kombiton. Butrinti me madhështinë dhe lashtësinë e tij është dhe mbetet një nga atraksionet turistike me potencial në vend dhe një sfidë për historian, arkeolog dhe student, sidomos ata shqiptar. Në teatrin e Butrintit janë luajtur perla të krimtarisë njerëzore ndër shekuj. Butrinti, park natyror me liçenin dhe detin afër përballë Korfuzit, mbetet vendi lakmueshëm për tu vizituar. Jeta e Butrintit ka vazhduar një gjatësi shumë të madhe, një më themi për studentët që vinë si ata amerikanë marrin pjesë dhe studentët e Universitetit të Tiranës dhe të Gjirokastrës të kursit master shkencor për arkeologjin, këtu kanë mundësin të shohin të gjitha shtresat e kulturës, element kulturor, objekte nga shekulli 7-6 deri në periudhën turke, bizotron në periudhën e voshme Veneciania dhe ajo Turkia. Prandaj, forumi duke përdorur në element e ti, e ktheu këto stoat antike në portik, duke dhënë një bukuri dhe madhështi këti monumentit të madhë, i cili me gërmimet i bobet zhvillohet historia periudhës romake në Butrint, element të rinj kulturor, arkitekturë e re, por njëkohësisht dhe në një të ardhme, në bashkëpunim me Ministrinë e Kulturës, do zgjerohet si faqja e ekspozimit për turistët, vizitorët e brëndshëm dhe të huaj që gjallin një interes shumë të madh duke parë monument të madh si forumi një nga më të mëdhenjtë në provincën romake, do të japi, do rriti interesin dhe do jetë edhe shtesa e turistëve do jetë më madhe, do shohin element të rinj, jo të ngelen tek pjesa qendrore e teatrit që vazhdimisht po të shtrihen edhe në pjesën tjetër, në pjesën lindore, në lindjen e teatrit për rritjen e fluksit dhe zgjerimin e shikueshmërisë monumenteve të ndryshme të këtij qyteti antik, shumë domethënës dhe shumë të zhvilluar në periudhën antike dhe romake. Po edhe në setare deri në periudhën turke me fortifikimet turke që kemi në këtë territor.
Butrinti është shpallur monument kulture në vitin 1948. Më pas, Parku Kombëtar i Butrindit u krijua nga Ministria e Kulturës duke përfshirë një sipërfaqe toke shtetërore prej 29 km katror i ndarë në 10 zona arkeologjike. Në rafshin ndërkombëtar, rëndësia e qytetit antik u njohë dhe u konfirmua si e tillë në vitin 1992, kur ai u përfshi në listën e pasurive botërore të UNESCO-s. Specialistë të arkeologjisë vendas e të huaj që kanë hulmutuar e gërmuar ndryshekuj në Butrind, kanë theksuar se Butrindi është një thesar i çmuar.